Kryeministri i Sali Berisha zhvilloi një takim me homologun e, e tij grek Kostas Karamanlis. Gjë takimit Berisha u shprese se qeveria e tij është duke nështruar korrupsionin dhe krimin në vendin ton, fal përpjekjeve për të rivendosur shtetin ligjor dhe luftën që po i bëhet krimit të organizuar dhe korrupsionit. Kreu i ekzekutivit shqiptar i kërkoi homologut të tij grek nxitjen e investimeve të shtetit të lënë në vendin ton dhe në mënyrë të veçantë miratimin e ligjit të pensioneve për emigrantët shqiptar. Në krahun tjetër Karamanlis ofroj ga dishmërin e ti për të ndimuar në realizimin e kërkesave të kryeministit Berisha dhe vlerësoj arritjet e qeverisë shqiptare duke në nënvizua se Shqipëria është duke përparuar në nivelin e standarteve europiane. Në takim u fore dhe për gjendjen e minoritetit grek në Shqipëri dhe për qështjen e Kosovës. Takimi u zhvidua gjatë vizitës e kryeministit Berisha dhe ministrët i ashtë në bestik Mustafaj në Selanik të Greqis, ku të dy personalitetet shqiptare do të marin pjesë respektivisht në samitin e kryetarve të shteteve dhe takimin e këshillit të ministrave të jashtëm të vendeve antare të procesit të bashkëpunimit të Europës juglindore. Përveç pjesmaris dhe fjalimeve që do të mbajnë në seancat plenare të aktiviteteve, Berisha dhe Mustafaj pritë të zhvillojnë takime me homologët e tyre nga rajoni dhe me tëftuarit.